Nuk ka më kredi në pak minuta nga institucionet financiare jo banka. Kushtet e reja të përcaktuara nga Banka e Shqipërisë detyrojnë mikrokredit që të bëjnë analizat të detajuara të gjendjes financiare të qytetarve. Nuk mund të japin kredi në një fashë të caktuar ore e deri te kufizimi i numrit të kredive konsumatore që mund të ketë një individ. Një qytetar nuk mund të ketë më shumë se 2 kredi konsumatore në të njëjtin institucion jo bank dhe në të njëjtën kohë. Kjo për shkak se skandali me MCA-n e Final nxori në pa faktin që gjendja është rënduar tek ata individ që kishin disa kredi për të paguar. Në projekt rregulloren që është shpërndar për konsultim me grupet e interesit, thuhet se nuk do të jepen kredi në moshën 18 vjeç dhe s'do të aprovohet asnjë hua nga ora 22:00 deri në orën 7 të mëngjesit. Po ashtu institucionet jo banka nuk do të mund të lidhin kontrata kredie me persona me aftësi të kufizuara ose me individ që marrin vendime nën asistencën e një personi tjetër. Po ashtu do të ketë një regjistër me ata individ që s'do të mund të marrin kredi në banka. Po në këtë draft thuhet se këto institucione përpara se të miratojnë dhënien e kredisë konsumatore, duhet të bëjnë një analizë të detajuar të gjendjes financiare të personit, të mbledhin informacione që mund të ndikojnë aftësinë paguese të tij, si të ardhurat, historiku i pagesave apo të gjithë detyrimet e tjera financiare. Të gjitha këto ndryshime po ndërmerren pas skandalit me mikrokredit, ku qindra qytetarë u mashtruan, ju rritën detyrimet në shkelje nga MCA e Final dhe humbën deri pronat e tyre.